e ftojmë në skin personte Besart Gruda me shumë do trokitje. Hajde Besart, hajde Besart, hajde Besart. I ka shok të vetë të cilët e kanë përkra marë deri këtu. Besartin i ka mishë të vetë, i ka dashamirët, i ka ata që e kalon ditën dhe shpesherë dhe natën. Besarti është djalë i ri, po që është shumë specifik. Alboni normalisht pjesë e jona që ka me shoqëru sonte Besartin dhe me mu mundu me komunikuar sa më lehtë. Besart, e presim me shumë shuplaka, publik i dashur. Këta janë shokët e Besartit që në asnjë moment nuk e kalon vetë Besartin për shumë e shumë e shumë vite. Djem, në emër të këtë shikuesve tonë, dhe Besartit, faleminderit shumë që e keni shok dhe kujdesni për tonë në çdo detaj. Do advokiti për shokët e Besartit. Muni më ulë ju, avash, avash, bravo. Besart, mirë mbrëmë, Albonik është bashkëpunëtor jo dhe ka më mundu me na letësu sonde komunikimin, sepse Besarti i takon një kategorie specifike, është i takon asaj kategorie të shurë në mezve, me por nuk i mungon asgjo. Besarti është si na, Besarti është njën nga ne, Besarti është djalëri, Besarti është model për kretë rinin tonë shqiptare. Do advokiti për kretë kategorin e tilë që e kemi në vendin tonë. Mirë mbrëmë dhe mirë se na erdhe. A Golden Eagle? Po, po, Golden Eagle. E mira? Pijet preferungë. Bravo, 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 bravo. Alban, falem dhe që na ke ardhë sonë të këtu në studio. Falem dhe shumë shpëtjep. E di që e ki shok Besartin edhe se kelon në vetë në asë një moment, kështu që kjo dëshmonë edhe sonë dhe që ti po e përcjellë. Kush është Besarti? Alban, mund si shpoll? Alban? Besarti, praprakisht, po ta qef me të falenderu, që e keftu Besartin, une po besej pak jam i tepërt se Besarti mire dhe vesh me shdo njëri, edhe pse njerëzit tjerë nuk mund me pos shkaltësi me kuptu gjuhën e tyne, mire po ka një energjit brendshme, so që kime po dhe vetë rezatën edhe të kuptën edhe vetë shkaj shkapitu. Besarti në këtë moment po kalëzhen që jam prej Komaronit. Do më thonë, Besarti prej Drenicës? Êshtë Drenicak, është që edhe tatu. A je kërnarë që je prej Drenicës? Êshtë shumë kërnarë që është pjesë e Drenicës. Shumë kërnarë që është e Drenicës? Ko njerëz të mirë atje dhe të dhe kalaj e mi, kajtëm përshëndesin, kajtëm dojnë i du. Pinë kafe me kajtë, e ko... Me telefon, këtë i ko lidhet me ta. Për ndryshë është king, na trajtojmë si mbret atje dhe na. Besarti është një farloj kingu i Drenicës. Një farloj apo Phil King është. Phil King, do të rëgjitje për Drenicën dhe Besartin. Bravo! Gëzuar, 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 gëzuar. Sa shok ki Besart në Drenas? Besarti ka shumë shuk. Po ka shumë shuk. Ka mos, po thuj se edhe në përvene tjera të kësijuves ka shuk. Po dishka që e bënd veçan këto është se është shumë rezatus të na dhe na pranujna. Si me konë pjesë ju nuk na pëngën kur gjopë. Mirë, gëm, cilin e ki mas shuk ndër nas? Cilin, njo, emnin? Cilin e ki? Frej! Bravo! Bravo, bravo, mirë! Është shumë e mirë se edhe kjo nuk nga dalën neve. Po, pse vesh është tuj me firmato qështu? Pja shok tu Versace, pja shok tu qëndër Versace. Nalë Besart, falë. Versace, bravo. Te ka do bëgjderi dveta që i modë në ka një koleksion. Okej. Shumë ma, këti kombinatë. Qëja telefoni. Pse, më falë. Pse... Se ka qef fillimisht me vesh teshat me si veçantë ushtrisë, uniformë? Po përse të ka zgjedhë si shije, për ndryshën... A ka me një sen që e lidhë me këtë pjesë? E ka një sen, se unë nëse dhe veshë dishka pak ma special. Okej. Se dhe për zgjedhë i qëto, patëm shumë zgjedhë, se ka shumë lejt
tesha, të këmisha, të bluza. Do me thonë, besartë jo shumë specifik se veshët 100% firme dhe original. Ketë. Të fillu prej orës, më falë orën, qëfar orë është? Kush? 13 ura i ko. 13 ura i ko. 13 i ko, për momentin. Sa pol pantoli ka besartë në shpi? Në shpi? 100 është edhe ma shumë. Shumë ko. Shumë. Pse? Pse i vesh? Pse ka marra ka shumë në garderobë, në tesha? Pse? I dënë shumë, kosë. I dënë. I shë. E parfimata, i dënë. Ku i shë këtë? Ku i shë këtë? Kush i blenë këtë? Ku i blenë këtë tesha? I shë këtë, në rrjetë sociale e për cilë, në Facebook zakonisht i për cilë, këta trendet. Trendet që bonë, po zakonisht i pëlqen njerëz që merren me rap, me hip hop, okay. Në mënyra veshë të tyre edhe i shë. Kur i shë diçka të mirë, e targeton qatë veshë që e ka ose patik ose qa për dihune, edhe e gjenë, pa mundrën edhe e gjenë. Nuk është, besortin, ka kujdesi shumë veçan, du të me theksu pe familjarëve tina, po, që i dojnë shumë, i kanë kushtet e mira, okay. Po njerëzit edhe i japin besortit në një shëqërure. Atë mungon diçka besart? Krejt po të t'i kam, o djali. Krejt i ka. Krejt i ka. A është i lumë të vetë Alban? A është i lumë të djali? Do me thonë, besën... I falenderan shumë zotin që është kaq i lumë të redhe ko kaq... Do me thonë, besën shumë zotë të besarti. Besën shumë zotë e ko... Për shdo se na e trajtojmë si kur me konë shok i uni, na krejt kemë që si me thonë, na i gore në me vete, na nuk mujna me dalu. Kjo shok i uni, mirë, e që të stil të flakve, që sa më mbesartë edhe pse e ka qështu? Po më doke këto ka edhe frizeri nëse nuk a bëj. Po e ka dhe... E ka dhe, do me thonë... Ndryshe... Frizeri, ajo është frizeri personali i besartit. Që, e ka dhe... Studio Shkenda, do me thonë është... Skenda në falë, të bona femën. Studio Skenda në Dranas, apo? Femën me mjekër. Dhe më thonë Dranas, në 4 ven e ki? Në 4 ven. Prishtin, Lipjan, Fush, Kosovë, Dranas. A është zhërmazgji ku të vjemi bo flokët? I mirë është, a? A ka, dhe më thonë, ka shije? Ka shije, ka stil. Ka shije, ka stil. Alban, mujsh me nga përkësy? Besor të pokalzen që i kom nru shumë lëjet frizurav. Shumë frizurav, okej. Nësi a ban i pyjtje sa ke bo e thua, ke bo 20, këthet 20 më nga ditës. 20 frizurav më nga ditës? Te exageraj pak, bo. Okej, a del besorti, a shetit besorti, a uton vetë, qka ban? Për thama, për shkon drenat, Prizren, Prishtin, shkon vet, pa problem. U thon vet? Vesh vet. Vesh vet, ka njerë e merë dhe nusën se besorti është edhe i martum. Besorti i martum? Bravo, a je martum besart, na? Se, i martum, po më mrej dhe mrej. A, okej. I martum, po më mrej dhe mrej. Shumë mirë. I krejt që është një stonë, kjo është matrimi. A i tu të të glus? A i tu të të glus? Aha? Po? Aha? Tak. Kësit bëzhurë më atë. Do të thonë, ba që kjo borë, se jasë të tje. Do të thonë... Ja vlinë me përkëthi pak qdo. Po, përkëthi. Bëzhurë të patatë edhe nëse më thetë dishka gruën e marë. Në rrëzën e thamë, kalem i gjithë dhe e mirë me mund dashë, është dhe më zdashë të nga tjeta. Për në rrëngë që është shumë interesant. E shë që s'ko kërë gjopë, ato petëm ko për qofë. Pim kofë, vazhdojmë jetën tënë. Shkën në shisha barë, është marak me shku me morë shisha. Të më thonë, kjo e ban jetën, jetën si që thëmë na si në filma. Si në filma, na e gjelëzojmë to. Besartin. Êshtë interesant kërë dole me pi kofë me besartin, na i kemë pun tjera. I thëmë, adem besart, na nuk kemë vakë, të bëshkojmë dhe ta gruja juve. Apo tutën, apo tutën shokët. Prit, apo tutën shokët edhe Albani edhe shokët tjerë pej grave. Pada, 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 pada,
Pse, bada të tukë do të përshka. S'ki nevoj me tukë. O, ma i mirin botë të Besarti. Besart, nëso quhësh, so flen. Dhejt, dëmë dhejt. Pin kafe. Pin kafe. Okej. Nëso ura. Sa në bëgë shpikur, del nga për restorana, halë mish, senes, i ka senet, do më thonë, i ka dhe restoranat e... E special kështu, do më thonë kjo ban jetë komplet speciale. E presin, e prej shumë interesant, unë i falenderoj shumë njerëzit që kanë, pësë që është gastronomi që i merën, e kanë shumë shak, e respektojnë shumë, kjo i pagun, ata shumicën e kohës nuk jam, më përthuj se nështë ta dhe heqë, kjo i pagun se ka dhe pore, po bili me alako të gjipat, kjo ka pore ma shumë se unë të që të ashtë. Unë e së të moment se ka mas një, dhe më thonë kjo normalisht i ka ma shumë. Mo, Besart. Oshtë edhe koleksionist. Oshtë edhe koleksionist i pore. Koleksionist dolare. Okej. Bëgjiterive. Dolar, dhe më thonë Besart i ka këtu dolar, i ka për fanë, i ka që Macedonis, bravo, Lex Shqipëris. Veç Eros pas ka. Ja, Eros, s'ka nevojës, si vim tina Eros. Mirë, thuj besartit, Alban. Bankomat, s'ka, Eros t'i kam bankomat. Bankomat. A dojnë thuj vojzat se jesh bukurash djallë? Be. Krejt, po dhe të më folin, më këshyri, dhe të vishë shmirë, po. E ti a i këshyrë, kjo a i shikon? A të si këshyrë, vës atë i këshyrë. A të dhirë i dhe, a të këtë. Kjo? Qërë, ka shëshni edhe shuqë e ka, që e trajtojnë shumë një, edhe përbën pak si në hajgore. Oke, nërë, e kjartë. Për dhe që edhe kur të më thirë, në thamë janë dashë morë, hajde këtu. Do më thonë, kjo kogja një parë kështu, jo kogja për të manë king. Jo king është, kjo është bashkë king. Mirë, e pëtë e thuj, a ke votu? Shpetim, provë, pëtë e vetë që nuk është puna që unë e dime, për gjunë e ty në përnajnë arritë në të dhe i kuptojmë këtë gjunë e thjeshtë. Ti vetë e vetë, këtos që provuhe. Aha, s'ke votu, a? Pse? Pse? Prit! Pse s'ke votu? Pse? Ma herët ka votu, po ka votu. Ata përrajnë edhe mos, këmë thonë në mos qëve të hejtë, që ju përvjedhni edhe... Dhe kejtë politikajtë ka thonë, no... X! Qka ki qef në kitë jetë, për të Alban? Qka ki qef edhe qka të mungon dhe për kësa jetë? Mi mungu si mungon kur gjo, është më vërdetë se e ka një rathmirë dhe... Kështë pak detaj që s'po di edhe pak që shme vetë se... A e ka vlaun këtu? E ka pak edhe... Vlaun do shtoha nga banket pyti, pyti dhe atë mungon dhe qka në kitë jetë? Ja, kur gjesh. Kejtë mirë? Kejtë i ka mirë. Këtë shukë pasëm tjerin, Albonia, tjertë, bravo, shetitëm. Për nëryshe nga këna bo dhe një kronikë, shpetim me thonë. Po, kemi bo një kronikë, edhe në kisha pas qef me shku me po storjen në shtepin e Besartit, me po qëfar jetë e bënë, qëfar kushtë në shko dhe që ka bënë në një ditë të zakonshme, për të këthi prapë në studio. Shkojna me storjen. Jena këtu në shpinë e shoku tim Besart Gruda. Faktikisht shok i krejt njerëzës se dojnë shok këtu jena në koleksionin e Puma tina. Êshtë njerë që ka marak shumë me pos garderobë, me pos në botra, me pos bijuteri. Ku i ke bli? Veti ke bli? Lave? Be. Po, i ke po në internet,
Kanë pëlqy edhe shkuj kebli. Shtrajta grejta. Kjo është dhuma jute, ha? Kjo është dhuma, besorti është edhe i martun, po nusën nuk e ko këty. Ku e ki nusën? Ku e ki nusën? E ke qute nuna veta ti? Na pësine ka qute nusën. Dhuma, mirë shumë. Me drito, kush e ka nërish? Vlavi, Ragipi, pe Anglis. Të kompjuterin. Këtu e hinë në internet besortit. Laptopin. Të i kopi zhëtërit. A ma jebë muqë të? Nuk jep. Tadi këshirë me dhe garderobën e besortit. Ka një garderobë ma shumë se të shpat kasopit, sigurisht. O, king e kim këto, king këshu. Kja dolot, ma hak me shko, ej, a shko në muzika me si të pore këta? Apo? Këtë i kombinën me ngjyra tesha, i kohë dhe syzat. Me kuqe, gjelbër. Bravo, mirë shumë. Këshërja rripat, mashallah së rripat. Kjo është beroti, berat nga përshumë që ka garderup shumë edhe ka mothëna, bijuteri. A është në bështetje familjore kjo? Dhe në thonë, jo gjithë shkaj rëni gutit, besortit, po di shka për shtetit, a i një mujnë, a kone i farë? Po, në pëndzion e 75 erë. 75 erë, shabanë besortin e 75 erë? Ma kja besortin. Bashme mu. Qërop, këtë i kombinën, zdo qërop, zdo pantol, zdo këmir, zdo majic, zdo bluz, një ko që i kombinën. Këtë senet, të doshër shikus të misionit Kosov Shop. Kjo është Besart Gruda, është nga Komaroni. E ko një trajtim familjar, shëqërur, fantastik. Këtë njerëzit e dojnë, e respektojnë, po të e di që kjo i danë ma shumë. Yes! Pëllam që e ki zemën dhe ki e që. Pe këtën në e gore, onë? Tash pëdollëm me besortin me pika një kafe. Me pika kafe, qytet. Së më pëlqen shqevish. Tjetër. Kesh. Kjo mirë, okej. Edhe kjo mirë, okej. Kja... E kombinu dishka me qëtë majicë, këtë pumat. Po, edhe që të do me modhë, që të të mina? Këshëri nëjë portira. Këshëri me kombinu një por patika, do dokë me bluzë. Me shka mi kombinu këtë. Me këto, pak. Me këto dhe shka, me këto. Po këtë dyja, po kja... A ki tjera që i kombinën me shto? Nuk po mpëlqen, jo, dhe shka tjetër. Që të shtu matë mire, shurë? Edhe me shtu. Shumë bukra. Pëte! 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 Pëte!
Nuk po kallxesh, ka pa vetë të son të vënë diçka që. Një shok që atje edhe për thet një këmë jëdhënum që ati shuki se së më ka thirë me pikofe. Kësh një shok që atje që e ko e kim shok krejt. Për thamë hajde e thirë me që përshëndisëm, hes që ju ka jëdhënum. Ka thonë në po, të ka rajt. Ava hajtë së shkë, aaa, nuk ka po së vakë, sa mësë. Pa da, da. A këtë të përnu? Pa, pa, pa. E, to në ditë në këtë në lokal. Aja është, është prënore i lokalit të, ko angazhime shumë, ka njerë në kohë dhe vakë. Po, së tash, po vjen edhe përna përshëndit. Kje. I kjeci. Kuj e që që? Kjo për thelë që është shumë në zonë, s'ko mujtë me thirë, kjo ju ka edhe në, ka thonë, o dosh me orë me pi kafe, ju ka edhe në. Falje, falje. A, i ka thonë me shku dikon qeter me pi kafe, po i ka thonë një. Kjo për thelë të fmija s'po mlojnë, kjo për thelë lejë fmijnë të shpija. Falëndirë shumë. Ej, që të... Të kuj pagu, që, okej, kuj pagu. Ja, po, po. Ja, ka porëve, kam porën në vetë mi pagu, s'ka nevoj me pagu. Dëshë e ki. Që botë edhe maherët, besorët e shumë komunikus me njerës tjerë, e dojnë shumë, ka respekt dhe qënë. Tash në orëm në një kafeteri këtë, ku rrinë pak ma shpesh, rrinë në për shumë kafeteri, po në këtë kafeteri e ko dhe shokë e rikëzoni, falëndiri shumë, që shqetë që shkallive, e në dollë me një lokal në shisha bërë. A e pim ka një shisha bërë? Ok. Të ndëruar shikusë, në këmë vendu se tonë ditën me kalu me besortin, se dina këtu me një kafeteri në Drenas, e në dollë prapë me pi kafe, që shqe po të dhe maherët, tonë ditën e kalena për kafe, në për restorane ka një shëshni shumë të mirë, shumë të pasër, e dujnë njerëzit si që thash. Po përvoj me komuniku me ta që me morë vesh edhe jo. Besar ti, ku e ke kry shkullën? Ku e ke kry, po? Ku e ke kry shkullën? Në Prizren. Në Prizren. Në Prizren i ka kry, në Prizren 8 vjetë i ka kry shkullën fillore, edhe të mesmin i ka kry. Qëfar shkullë e ke kry? Qëfar? 12 vjetë ka kry shkullë, ka... Qëfar punë e bërë? Saldën, si saldus. Si saldus e ke kry. Bravo. A punën ti këtë? Së thirë, kërkosh me punu? Ka që e me pënu me pos mardhonje pune në profesionin e ti, po halon nuk ka gjithë. Nuk e dihem të ditë me përkëthy mirë se ka njerë. Po, na këna dollë me bëtë qef, zakonesh kërë e takujna besortin, dollë me bëjmë qef, e to pim kafe, qëta që këna përësit edhe një shish. Këna e pish shish. Êshtë interesant për besortin se gjatë luftës ka pos shkuti me familje, kërë konë 10 vjeqë. Ka nejtë në Prizren, atje e ka majtë edhe u kujdis një Sami Shala që e përshëndisëm shumë. A i njerë shumë i rëndësishëm për besortin, sepse gjatë luftës
ka pas një kujdesje shumë të veçantë për besartin. Në kod luftës, ku je ko? Po, ku je ko? Ko në Prizren. Prizren. Në Shpitkunën. Shpitkunën. Zakonisht kur kem ngjecje, kalojmë te fotografi, se me fotografi i kena shumë sene. Shiro ma për një këtë... Kë... është ai personi që përshëndesim shumë, që u kujdes gjatë luftës për besortin, është Sami Shala. Edhe ka një raport shumë mirë me ta. Djolin e tina, unë e kam shëf. S'ku më kalëzu kur, s'na ka rohë kur. Po vetë që s'm ke kalëzu që e nje këtë njëri. Dhe që e me njerë mu edhe nuk. Unë... Kjo që është kërë? Dere sa të nërështë, të do gota këtë. Të? Jo. Të të për të nërështë. E, me pjek shtollë për këtë. Të të nërështë. Të të nërështë. A të të së nësë kalëzëmë. O qo kjo, qo? Kur të shimet vetë që vetë me moshët dhe kujdeset, po. Ua për na djek, mërë për na djek. E, me nëzik kofën të të nëzik. Ja futi palidhe nga njerë, po edhe, di, qes. Unë me mërë ta. Haj. Unë po pi kofe. Unë e kofe, e ti pikësi se më të rëllove këtë, kofe më mirë. Të doshër shikus, ju përshëndesim unë dhe besorti. Na po vazhdojmë në enë, me besorti në konvendus tonë ditën se të menajt, me dollën në për kafeteri tjera, e ju, nga ne, mirë pofshim. A i përshëndesim që da. Studio, falemderit, Savona. A je okej? Mirë? Mirë, shumë mirë. Shumë? Shumë arë kërë. A kona e kërkes, mi a përësu sonë të na, qka pëdonë dhe qka me pi? Me pi nesa, na pëdonë? A, shisha pëdonë. Shisha, qka me lip? Shish me pi. A, shisha. Ska shisha? Thyrë e rikëzunin, e rikëzunin thyrë në telefon. Thyrë se... Vire të i shishën. Thyrë, shkuj a i vjenë që sash, me kjerë. A, ka qef me pi shisha, Albana? Për në shisha, i ka ato venës... Qka hanë zakonisht, thuj, besartit? Qka hanë zakonisht? Qa hanë? Mish? Mish? Pizza. Picit? Pizza, mish. Pizza s'kem, amo shishen... Pizza s'kem, amo shishen... Qëtash? Ku përshkon? Po dishet pak se... A, okej. Okej. Nëzete pas ke po t'i kërë. Okej, nëzete këna bo. Pizza nuk kem, amo... Për qëllë e rëgëzunis, për qëllë? Qëllë e mërëm, hej, hej. A, në punë është, a, ja, dionë që a i vjenë këtë. A, dhe rëgëzëm, për lëdhe. Që?
Ta kena plecu dëshirën sonte në emision me pos. Në Sergjë Regzionin, se kjo është djoli ku shkan në lokal edhe për shisha e në rejtë, shisha për shisha. Regzion, falem dhe që i arë prej atje, edhe falem ndrojmë normalisht edhe Rozën në Fush Kosovë që nga ka pru, sonte në shisha speciale për besartin. Rozën, a? Po, Rozën. Po, Roza. Pije! Pije! Ah, mirë? Oh, wow. Ma shumë. Bravo. Kalle. A e din thuj, a e ka grunë gjeloze, a din që i ka orë këtu kjo sante? A din që, a unë gjeloze thuj, a të bërtet? Kur? Ja, nuk i bërtet kur, gjithë kalle. Kur, a? Gjithë. Edhe pse kjo delë në për kafiqa, ja, del... lokale, ja, shisha bar, ja, pjenë, dhe më thonë, s'ka kur problem. S'ka problem. Kem nithu që t'ka bërtit një natë gruja. Ku ka mujtë me po vahet kësë ka mujtë? Po që ka shonë vahet këmë di? Që t'punë dhe e kemi na? Kum ni? E, po rranë për thëtë. Po rranë, a? Okej. E, ako në që një karrikë. Gruja e besartit. Kjo është Albiona. Albiona është gruja e besartit, që të thasë sonde nga ka ardhë në emision. Ullu. Ullu. Të dyt i takoj një kategorie të njëjt. Alban, ti... Hesë është problem. Ti në koma? Hesë është problem. Nëse ka një karik së konë, kesh, po... Një karik e na me gjithë, edhe një gotë nëse mundet. Po. Alban, një bana pak, që ku a ki ka të gotën? Ullu, shmen. Alban, hajde ti ullu këtu në rinë, kam s'ka nevoj karik. Ju. Ullu ti këtu? Jo bëse që e bini karik. Alban, ullu këtu. A, hajde, bravo. Ja, se kjo i rënë gotë shumë dhe nusës. Alban. Bravo, që sa gentleman djali. Për ndryshe e kam një raport shumë mirë ta. Shumë bukur. Prit, ta shtip du të me të regu kështum. Ku jeni pa për herë të parë? Ku e ke po? Se ka po, nuk e ka po. E që shenë njëftu? Aha, po. Kun? A ti janë Prizren. A, në Prizren, shkollë. Kush? Ku jeni po, në shkollë, lokal? A, jo, se ke po. Një shëk. Iti, po. Mhm. E ka njëftu një shak i viti, edhe ka po... Ja ka propozu. Këtë vojzën edhe këta janë taku, masi. A është i mirë? A është i mirë për të? Aha, ky. A bëhet nervoz? Për të a bëhet nervoz? Jo, kur, asë njerë. Kur? Mirë shumë. Që është trajton të shpia, thuj? Qësh po kalojnë të shpia mirë, këta kalojnë mirë shumë. A delni ju dy dikun drenas me pi kafe bashk? Prishtinë? Okej. Kjo e thirë, zdo herë, po ka njerë vjenë, ka njerë jo, pa tja, ma mirë për i të shpia. Ka punë shpia, del vetë me shukë me njëve. Bravo! Besartë! A i ndimën të punë të shpisë në herë, nusës? E ti, kja pu, po ti, a i një më nëherë në shpjet. A punën ti, a punën. A dhe ke qo dru, kanë shti me qo dru gruja. E kanë shti me qo dru që dalë. Po ke lëmë. Bravo. E raport që ka punu ka qo dru si vetë. A kanë bo, a keni bo dosëm të ku jenë martu? Qifti ma spesifik Kosovë publikit dosë është kë. Ka bo një dorësën shumë njerëz. Shumë njerëz, ka posë plët. A i knoshti? Dorësën mama mija në butë. Dorësën mama mija në butë, normalit, bravo pësartë. Bravo pësartë. Okej. Pyte, a e gjelozën? Se i bukur, djali.
Jo, se të gjelozon s'ko nevoj, se kërë djenë që është i bukur kësë. Ka shumë... Okej! E me po, e me... Përktheje! Ja, përktheje! Që po thot, prit! Stop, përktheje! Ja, ja, si përktheje! Përktheje! Që po thot? Po, e të kanë njerë më këshyri në e qire këshyri, po s'ko më shumë më gatë. Më shumë s'ko? Pse? Po, pse po dhe të mbjerë me në që e kam gundës të gjallë dhe këtë okej. Takimin e parë, dhe jatë, qëka i ki thonë kësojna? Në takimin e parë. Nuk e ka livdu ku me ditë sa, se kjo është ma king se... Okej, e qka t'ka thonë kjo në takimin e parë? I mirë? Shumë i mirë, shumë i ka shru në internet e ka po, në fotografi ma herët e ka pas ka po. Edhe po e thetë që i ka pëlqy shumë edhe në internet kër e ka po. Okej, të rëgëm që shë këshyrë femrat tjera ti? Kë? Ja, asë një arreq, i këshyrë thjerë si femna. A, ato, po, këto, këto, po, këto, këptum, po, po, këto, këptum, këto, këptum. A e dënë shumë nusën tone? A e dënë shumë? A e dënë shumë? Shjepe. Bravo. Shumë masë shumë të imbute. Shpreja dashnin të i sonë të një e qëtu. Shpreja dashnin. Po, shpreja dashnin. Thuj që ku më doshtu i tonë jetën, hajtë qësh i shithonë të ty. Thuja. Tërgoj që e dënë shumë dhe ki më doshtu i tonë jetën me fjallë, me gjithët të tjujet. Asoj, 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 thuj. Ma, e kam shilë zemrën për tja, rakë s'ko më, kjo është. E kam shilë zemrën. E kam shilë zemrën. Fry pak kësoj shishës. Nuk je për këto ojloq këti, jepja njerit që... Të shvëndzaj rastën e... Jepja njerit që jepin... Besart, qka kimi thonë të i gruz që kur si ke thonë të i sonë të? Hajde, nëse mund dhe vlava tje me na ndihmu pak vlava i besart... A o, va, va, va... Qka kimi thonë të i sonë të... A pëngi, ju... To, këtoshtin me pi... Veç rruj, ka dole, nëse ngrë shpejt ka dole, për cilë e përdojt këto këtë, të shku, ngrë që është ka dole, ma shumë, edhe herë, ma shumë. Po plasje e loq, ma shumë, okej. Kjo. Okej. Qërë ma stilin, ma stilin soj. Hajde, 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 okej. Okej. I frim ka atë njerë qëtë qëtë. Aaaa! Mas një qëtë. Aaaa, okej. Hajde pravo, shpejtëm. Ama. Okej. Bravo. Shurë dhullu, vlju e vlju e. Sa shpak përja ke morë dyurën. Okej, ka dalë, dalë. Mirë, thuj, thuj, mi thonë një që ka kërstonë që kur si ke thonë. Palendero që është me ty, palendero për këtë lidhje të shnosh. Berat, që shme... Tuja! I ma mjëra buta, po më thujnë që me t'kallzu ty, që unë e ty du shumë dhe pja shprejnë me të... Do atë rokiti për këtë... Shprejnë jetë dashurisë pej loqëkës të zemrës. Bravo! A kini me po fëmi, ju dy? Kur? Më tardhme, më tardhme, më tardhme, kur? Kur? Nisja mërë ma shpejt, të jësë ditë hecin. Nisja mërë ma shpejt, nisja, grahi! Besart, grahi! Besart, një, dy, tre, pes! Ej, pes! Pes! Pes mi! Menusën! Pes mi! A u kry? Rina këto me kejtë mi një morën bashkë dhe bojmë një emision me edhe me fëmi. Dhejtë! Po shi, po dhe!
10, shqiptari 90 nuk e lënë më. Alban, falenderoj që ka orë sonde të na, falenderoj shumë. Falenderoj që ka orë të na, që ja që ndrimin bre, bravo. Falenderoj që ka orë sonde, bashkë me nusën tone. Dhe... Publiki dashur, kategoria si besartja dhe nusja ati ka nevoj për përkrahjen ton, ka nevoj që t'jen sinat, ka nevoj që mos t'jen asni munges, edhe pse janë të tilë, po këta dy sonte që janë, fatëmarsisht nuk kanë shumë nevoja, po ndoshta ka njerëz të tjerë, kategorisë të tilë që ka nevoj edhe financiare, edhe morale, edhe çdo nevoj, pra i lusim institucionin që t'i kenë kujdes këtë kategori të veçantë të shoqërisë tonë. Besart, falënderit edhe nusës, edhe ty që një orë sonte në emision Kosovë Show. Publikit dashur, i kom pas sonte mysafirët më të veçantë që nga fillimi i këtij emisioni. Falënderit shumë për juve. Falënderit edhe shokëve të Besartit Alban, falënderit që sonte ishit bashkë me ne. Marketing e themi pas pak me një mysafir prapë special.